Nisma e feministave është nismë e budallicave. Këto janë femna se s'din vetë që dojnë. Këto luftojnë armikun imagjinar. Këto s'kan një armik konkret. Sepse këtyre sa i bjen një copë buk në fund barkut, i shikoni vetë. Sa i bjen një copë buk në fund barkut, të dolin e thujnë s'ke nevojë ma për burrat. Të shik këto femna duhet të menojnë pak. A kanë marrë në herë për shembull kush i ka bo, kush sakrifikon më jetë i pari? Do më thanë, pri familjes tine, se këto do të kenë vlla, do kenë bab. Unë së për shembull nuk njoh në herë në i vojz ti ke hip kamionit me shku në Angli vetëm. Pa pas fijumin e vetë për para, ose po fijumin e vetë, shkoj personalisht, shkojnë të shkojnë në Angli. Ose të hipe gomones dhe shkojnë në Angli. Ose të bëje malin e Greqisë, ta marrë iniciativën vetë, që të shkojë vetë e para, mrapa të marrë burrin. Që të marrë burrin, mrapa të thej burr hajde se kam gjetë punë. Këto janë femna që janë kriju nga meshkujt dështak. Këto janë femna që janë kriju nga meshkujt dështak. Unë prap jau gjithë fajin meshkujve për këto femna që janë kriju. Në kupton? Dalin këto femnat edhe mësojnë, dhe shi vajzat, mësojnë vajzat e reja, si më bëhet dhe kujtojnë këto se më se, të më thënë, ti mund t'ja dalish, ti mund t'ja dalish, ti mund t'ja dalish. Ko njëkohësisht, arritjet e tino është varë nga i mashkull që është mrapan. Ta në sanet, moshkujt, vetëm meshkujt i arrin, i nimojnë to. Sa të arrin, ne shif edhe për stradë, se sa shohim tash, s'du më përmend emër për video. Shif në vetë edhe për femna, që ka meshkuj që i kanë marrë ato femnat, pap, i kanë nxarr në pon, sa kanë nxarr në pon janë do. I rrit menja tash, i ka rënë buka në fund barkut. Një mashkull, si që janë feministi, si që janë femnat. Një mashkull mund të martohet me një vojzë që është që ruan lopt. E merr, vetëm tjetër ndershme, e merr ta ke ban nuse në shtëpi, ta. Unë e baj personalisht. Një femën që ka kap vetin, një feministe kur se merr një mashkull që të ruaj lopt. E kupton? Kështu që feministet është një nisme budallicave, mos mu marr shembull, se s'din as vetë ç'a duan. As nuk e di se pyete për kuriozitet. Takoni një feministe, këtë pyetje do i bani ju. Këtë pyetje do i bani ju feministave. Kur takoni feministe që tulni në tavolinë me ta, ti thuni, "Ok, motër. Do të më shtesim me nismën tone. Ok, çfarë drejtash kanë, ke, do të thënë, kanë burrat sot që ti se ke, që ta luftojmë bashkë? Çfarë je të luftu, tamam? Çfarë je të luftu? Do ti me punu njësoj si burri s'kan leju. Do ti mu fut me forca speciale s'lejon kush. E ke posë edhe këtë Netflix më nëhen në për filmat e Hollywoodit me fut kaj femën gjasë në skuadra speciale atje si futet kaj femën gjasë dhe banamin. Foto më guzhine la dhe la. Foto më guzhine la jent. Femna të banamin, tu rrështu me burrat atje, me burrat atje gjasë me stënën. Kjo është propagandë amerikane që mënojnë si me dëpsu burrat. Me ba femnat maskuline si me dëpsu burrat, dhe kur dëpsojnë burrat, nga burrat dop kena këtë shoqëri se vrasim njëri tjetrin, kena këto pedera që kthehen, që rinë duke kthi nga meshkuj kthehen femna, edhe ndodh kjo punë. Dhe se kupton se është një temë pak më delikate, nuk mund ta shpjegoj më me një video këtë pjesë. E kupton? Po pak a shumë kuptoni sikur e kam temën. E kupton? Femna. Zot na ruaj.